A duhet që të merret në mbrojtje xhumbleta nga UNESCO? Kjo është dilema më e madhe, për të cilën koleksionistja dhe poetja Luljeta Dano, edhe pse një jetë të tërë ia ka kushtuar kësaj pune, gjatë këtyre ditëve është duke ndjekur trajnimin për inventarizimin e trashëgimisë kulturore jo materiale që po zhvillohet në Tiranë. Unë po ndjek me shumë dëshirë dhe shpresoj në fund të mbarimit të trajnimit unë të arriti përgjigjen vetes që Xhumbleta, institucioni i Xhumbletës, që unë i kam kushtuar gjithë punën time, a është një element i gjallë dhe duhet të merret në mbrojtje nga UNESCO, apo është një element muzeor, sepse prodhimi i Xhumbletës, si Xhumbletës tradicionale, me të gjitha parametrat e saj, është ndalur në diku në vitet 50-60. Më vonë nuk u prodhuan këto Xhumbleta. Por sa ruhet kjo traditë në familjet malësore, aty ku dhe Xhumbleta në trajt këmbane e valizuar në pjesën e pasme, ka ruajtur fort mirë në kolufte identitetin e kombit shqiptar, nëpërmjet motiveve dhe simboleve të ndryshme që tregojnë besimin e Zot dhe bukurinë e femrës malësore. Mendoj që dhe arkivi shtetëror i ka ndoshta 33 Xhumbleta, koleksionet private shkojnë nga disa dhjetra deri në disa qindra. Unë kam një përgjedhje të orientuar tek simbolika e Xhumbletave. Danu na tregon edhe se cila është puna që ajo bën çdo ditë me Xhumbletën. Unë punoj për çdo ditë në lidhje me Xhumbletën duke konservuar. Ajo ka shumë nevojë për mbrojtjen nga mikroorganizmat, për botimin, për fotografimin. Mendoj që Xhumbleta më e vjetër shqiptare ndodhet në Muzeun e Njerëzimit dhe i përket shekullit të 18. Xhumbletat më të vjetra që ndodhen në koleksionet shqiptare besoja nga fundi i shekullit të 19. Koleksionistja përfundon se nëse pas trajnimit që do të bëj del në përfundimin se Xhumbleta është ende i gjallë, atëherë duhet që të vazhdoj punën për ndërtimin e dosjes që të merret në mbrojtje nga UNESCO.